Mishtri të madhë Mirush Kabashit ju dha lamtumira e fundit. Në hollin e Muzeut Historik Kombëtar, miq, koleg, bashkëpunëtor, përfaqësues të pushtetit vendor dhe qytetar të shumtë kryen homazhe pranë trupit të pajetë artistit të merituar. Në dhimbje e lot, e bija Mendi Kabashi kujton të atin si baba, gjysh, por edhe si artist. Ajo tregon edhe për projektet e lëna përgjysmë, teksa e cilëson ndarin nga jeta si një ikje të parakoshme. Për ne ndodhi pak papritur, megjithëse ai vuante nga një smundje e rëndë për 5 vite dhe luftoi, po siç thash më parë, ishte mësuar të fitonte betejat e tij, edhe kjo e fundit me vdekjen nuk erdhi papritur, pati projektet e lëna në mes, siç thash asnjë nga ne nuk e priste. Kolegët me të cilët ndau një jetë në skenë dhe jashtë saj, shprehin dhimbjen për ikjen e aktorit të njohur. Unë kam punu në film me Mirushin, në kohë largët, telefoni i mëngjesit edhe i kronikë provinciale. Kujtoj këtë që Mirushi ishte një aktor vërtet i talentuar, i veçantë në talentin e ti me dhënat psikofizike që kishte, por këtë gjë ai e plusonte super fort në punën e tij. Mirushi nuk ishte nga ata aktor që thosh kishte rënë në përsëritje të vetës vetë. Ai gjithmonë ishte i ri, ishte i freskët në atë që jepte në skenë. Mirush Kabashi, përveç se artist në skenë, ishte mik dhe bashkëpunëtor i të gjithë artistëve. Më shumë se artist ishte njëri. Dhe më shumë se njëri ishte një burim i pashterun emocionesh, një aktor shumë emotiv. Nderi kombit, po më duket se edhe këtë dhimje i ala kombit, po kombit i kalon për të ti të mërkullushme. Mes duar trokitjesh, ashtu si që përfundon të dhe gjëndje për timi ti në sken, u përcol drejt banesës së fundit Sokrati Shqiptarë.